Kus ka vajza botën ka, që ta shpeti që ta, që ta shbotën me ma vonë se ndraj me ta. E kam veç njo, ajde të bape, ajde për qafe. Ishala gjatë gjithë jetës ty për që fate. Ti që thumë një pozitivitet, me ti bëj ma shumë ti qep, qep, qep. Kep shiga jem, kep që buk të topsha. Like a dream, pëm do vecin e për ondra. Shiga jem, vita pu si ballen. Popi për ty e myt instrumentalen. Ta do ftyren, ta du shumë zonen. Popi shumë një dënë ty edhe momen. Ole kam një qike fiti, jara, jara, jara. Ajo ta shurritu, po salna bara, bara. Po shkel qelle prapën drit, kur veshët zara, zara. O jara, jara, je shumë me mirë, vola. Ole kam një qike fiti, jara, jara. Papa, papa, papa. Si se ki i din, po popi leki i këmëtor. Popi ta ka po kitë kongë për dit lindje në por. I shrolla gjithë ka me cku mor. Ton jetën i shrolla bab. E kish netën ta du shumë bësjeshjen. O babë dhe emnin e kish shumë bukur. Kuptimi emni të nësht. Flutur, flutur e vogël. Muj flutre e babi. Unë ki mu ma zveti. Apa sopit si filter i snopit jetër ma ke ndryshu. I ke dhonë kuptim edhe e ke jeshu. Të du, fjoll të para du, kështu me t'im su. O pap ketë po thonë që unë genë gjo mu.